Për tre skuadrat e qarkut Shkodër grupi A, Veleçiku, Murlani dhe Torbuni, kalendari javës së dytë të kategorisë së dytë, bilanci ka qenë një fitore, një parazim dhe një humbje. Humbja është regjistruar në Kuplik, ku skuadra vendase Veleçiku është mundur nga Valbona Tropojës me rezultatin 1-2. Në parazim 1-1 është mbytur ndeshja luetur në fushën sportive të Barbullushit mes ekipit vendas Murlani dhe Ilirisë së Fushkruajës Udhëtuese. Ndërkohë fitoria ka ardhur në stadiumin Ismail Xhemali të Pukës ku Torbuni, drejtuar nga trajneri Shkodran Altin Gjahysa, ka triumfuar në derbin verior me Shënkollin, duke fituar me rezultatin e thellë 5-0. Për presidentin e klubit të futbollit Torbuni, Rok Dodaj, fitoria ishte si shpërblim për tifozët e shumë që kishin ardhur për të mbështetur skuadrën e tyre të zemrës. Ndeshja e parë që luhet në Pukë, pas Gramshit, e cila duri barazim 1-1, ishte një detajim disfatit ndeshjen Gramsh. Sot ekipi luajti ashtu siç ne e pritëm kloze. Rezultati 5-0 flet vetë. Knasi edhe për sportdarësit që e shijuan këtë fitore. Për javën e tretë të kategorisë së dytë, grupi A, Torbuni do të udhtojë në Tropoj për ndeshjen më të rëndësishme përballë ekipit kryesues Valbona, ndërkohë që edhe Veleçiku dhe Murlani janë udhtues në Tiranë dhe Kuqov.